Okay, so we're going up now what seems to be called the Red Mosque. It's a later edition of the castle. So you can see the castle walls are right over here, all around us. And we're about to go up now, up a very steep road, so hang on. Okay. Po të zbitë kjo zë zbesin. A, zbitë të pësëne? A, be ma vash, a vash. Po kujtës. Haj. Me të kanë pjerët, pjerëtës. Rëshënës. A, se dolem. A, të që mandë në Amerikanët. Oh my god. Whew, this is very difficult to go up, guys. I don't know how I'm gonna get down. How's it done? Okay, so we're going up this little tower here. Mamma, ta mamma. Ka problem. Oh my gosh, this is beautiful. Ku këndon të hoxha e ti? Dhe rogjë. Qendrë. Ashtë. Okay, ku është bërra të një? A gjë atje? Qëndër. Okay, so bërra të shumë e në më dhe. Alright, it's the best thing.